Një foshnjë për sa lindur u gjet mes ditën e kësaj të mërkurë e braktisur në një garazh të pallatit në zonën e Ysberishtit. Ka qenë një banor i pallatit, i cili ka konstatuar fëmijën e sapo lindur në një cep në brendësi të garazhit dhe ka njoftuar policinë. ABC News ka siguruar edhe pamjet ku është gjetur foshnja, në një divan që ishte vendosur nga banorët e pallatit. Shërbimet e policisë kanë ofruar më njëherë ndihmën e parë foshnjës, e cila është transportuar me automjetin e policisë së bashku me stafin mjekësor në spital. Foshnja sipas të dhënave nga policia ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, ndërsa janë marrë edhe kamerat e sigurisë për të identifikuar personin që e ka lënë fëmijën e porsalindur në garazh.